Pas denuncimit të mëparshëm nga një oficer i forcave të armatosura i cili theksonte detyrimin e ushtarakëve për të blerë uniformat me paratë e tyre, dy denoncime të tjera kanë bërritur në redaksin ton duke zbuluar detaje të reja të rënditëse mbi gjendjen e ushtrisë shqiptare. Denoncimi i parë, një ushtarak me 16 vite shërbim konfirmon se uniformat nuk shpërndahen prej më shumë se 5 vitesh. Ai hedh akuza të forta ndaj një lëpirësi të Ministrisë së Mbrojtjes, i cili sipas tij ka hapur një dyqan dhe u shet uniforma ushtarakëve. Mëtej, ushtaraku thekson presionin e vazhdueshëm për të mos marrë leje dhe kërcënimin e transferimeve të detyruara nëse ushtarakët ankohen. Kemi mbi 5 vjet që s'marrim uniform, sepse një nga këto lëpirsat e Ministrisë së Mbrojtjes ka hapur dyqan dhe i shet që ne të shkojmë t'i blejmë atje. Plus që leje s'marrim kurrë se të bëjmë presion transferimi sa më larg. Ushtria shqiptare për të ardhur keq vidhet pa hesap, shkruan ushtaraku i revoltuar. Gjithashtu ai denoncon mosmarrjen e lejeve vjetore, ndërsa shton se vendodhja e dyqanit të rrobave ushtarake dihet nga të gjithë ushtarakët. Turp vetëm vjedhin dhe kërkojnë të bëjmë shërbim me uniforma të grisura, përfundon ai. Denoncimi i dytë. Një tjetër ushtarak konfirmon vërtetësinë e denoncimit të parë, por zbulon edhe abuzime të tjera. Ai thekson se ushtarakët detyrohen të punojnë orë shtesë gjatë natës pa u paguar dhe se kushtet e ushqimit në mensa janë të papërshtatshme. Përshëndetje, si ushtarak që jam, e konfirmoj se kjo është e vërtet, por jo vetëm kaq. Abuzohet edhe me orët e punës, as nuk paguhen orët e natës dhe bëjmë shërbim më tepër se ç'duhet. Mensa është me ushqim dhe kushte as pak të përshtatshme. Shkruan ushtaraku. Këto dy denoncime të reja hedhin dritë mbi situatën e rëndë në forcat armatosura të Shqipërisë, përveç mungesës së pajisjeve bazë si uniformat. Ushtarakët duket se përballen me abuzime të vazhdueshme në lidhje me orarin e punës dhe kushtet e jetesës. Pyetja thelbësore mbetet, kur do të ketë një reagim nga Ministria e Mbrojtjes dhe institucionet përgjegjëse për të ndaluar këtë shpërdorim dhe neglizhencë ndaj atyre që mbrojnë vendin.